sunshine. Waiting for sunshine. Ooh, waiting for sunshine. Waiting for sunshine. Bro, malo mi se erdat edhe në një epizod të radhës në Shok Podcast me Shokun Bruno. Bruno, mirë se na erdhe. Yeah, yeah, what's up? Bruno, e, mirë se erdhe. Qa ke pisat? Qa e kene qitë njerë të lashko? Lashko, falenderit shumë për ftesën, kam shok shumë të mirë dhe me zi prita ti isha. Falenderit që edhe nga Shqipëria për podcast. Pa e kam kënajsi që... Merë shto për noftë. Të paktën karburanti ma hoqe. Po ta hekë. Trekën darkën po, të fjeturën po. Edhe shko pak të peshkirat. Dhe më këtën shumë më burë. Moj, besa të zëtë qimë. E këtë seriosisht? Moj, moj, dhe. Okej, okej. E janë i te fisi, vla se urdro që ndodhë. Fër. Jo, ma ne s'paguina na mësafer. Qa, vla, që vjenë, bën pore, bën mua bërë. Të gjitha, vla. Edhe na i lush. Fërë, ma, bën në fustani, bën, fërë. Që kjo kohë nga sari le shumë dhezi, a? Pa, ka bërë nami, ma. Ka qënë të betojmë, ka qënë e 74 trend globale në botë. Pa, e që diqme, e ka bërë një për gollin nuk e ti e këtë gjua. O, e sari le, e lën le, te kilave, ma di një shtu la, se ti sirë. A këtë nuna e Bruna, që se zhënë re? Sinqerisht, Tallava nuk e këndoj dot. Jo se s'dua ta këndoj, po se këndoj dot se nuk është në karakterin tim. Është me karaktere kjo. Çunave urri më së miri mandit e krit normal. A një mandin kështu? Jo, në afër nuk e kam takuar asnjëherë, po di që ka një zë fantastik. Është djalë edhe djalë shumë i mirë. Shoqata mandin e shtulla. Respekt. Çfarë do bëvë Bruno Shushia, e mirë? Mirë kam qenë shoqësh zotit, vit i ri na gjeti me gjëra plot. Shumë mirë. Dhe jam duke punuar me projekte. Kam shumë projekte bashkëpunime shumë të mira. Tani, ka dalë dole kena me full po, për krejtë. Po, kam qenë mirë. Po, e kam shijuar shumë në mi 23. A ta përzinë shto, a menojnë këtë që e kim bjamni në revolt? Po, faktik i shive... Bruno Revolti! Shive, në... Bruno Revolja! Revolja! Shive, në Shqipëri, për shumë, mua më kanë njërë gjithmonë, mua dhe kolegun tim, kur më shojnë, o, i revolt klanët, i a i revolt klanëve, ose... Revoltat, do më dhe në emri grupit e Revolt Klan. Epse jo kështë të revoltu, ma? E, të revoltuar, jemi ndërtuar, e kemi kryuar grupin në 98, 99, gjatë kohës ka qënë dhe lufta 97, në shlore, këshu e dhe, hajtë kryojmë një grup dhe kemi qënë shumë veta. Sa vjetë që jam una, po, po nuk të regohet vjetë që ta e mështë. Si e fa më në vlasë. Po leo se më furë se pora bë. E, a ka posë në arë luft në lora? Seriozisht e ke u dashur. Në 97 është bër lufta më e madhe ka krisur në Vlorë, është për popa në Vlorë. Kundër kuj? Kundër njerëzve të vet. A luftë civile? Për luftë civile në 97 ajo rrëmuja që u bë. Ne e quajmë, le ta quajmë dhe rrëmuj, po si ishte rrëmuj? Ka qenë kontra të pirata? Atë unë kam qenë, unë kam qenë 6 vjeçar që vetëm shifja nga televizori gjë. Piratët e Karaibeve. Piratët e Karaibeve nga Pusmezini, nga Lagja, aty ishin në televizori. Edhe një? Je bukërësh. Faleminderit. Gjuna që jem i martu ma. Gjuna. Që i në Big Brother atë në thash kom i në zonë këtë femë në të... Dola vete, dola para pas gjëra, a buta la, a buta la. Kërë fa, një jam i martu orda, kërës. Faleminderit shumë. E, Bruno. Ma thoj. Cili këngëtor, cili Bruno është më i fort, te apo Bruno i Thredocave? Jo, dhe Bruno i Thredocave. E kam kolegë, së mund them do të që e kam mikses, e kam shok. Një femi, në kam puqur këto festivalet si kënga magjike, po kam respekt dhe ka punë shumë të mira dhe ka zërin shumë të mirë, është artisti mirë. Kështu që nuk të jo, nuk dua se kam asemi merë. Kështu që nuk dua të, nuk i veçoj dot, po është artisti mirë në zhanërin e vetë, është shumë i mirë. Ka ekipin e mirë, mendoj që ka ekipin e mirë. A më do t'i ke posë ekip? Po, kam edhe unë kam edhe unë kam ekipin të mirë, kam edhe tani që jam solo, prap nuk jam vetëm, kam shok, miq, kam producenta që më ndihmojnë dhe më suportojnë dhe më japin ide, kështu që në asu nuk jam vetëm, por them ai ka ekipin e mirë në sensin që u bë vite që bashkëpunon me Flor Mumajezin, me Klajdin, janë një grup që s'janë ndarë kurse
mua më ka ndodhur që nuk jam ndarë dhe jam zënë me atë shokun, po thjesht kam vendosur të marrë disa vendime vetëm me 2-3 shok që gjithmonë kam bashkëpunuar. Mos di pse për nëmat e dogës se e ki në rrymë një ecë Flori, pa ka shumë, se Flori më ma jetë. Atë ka ndodhur më të ajerë një se... Jo, s'ma ka thënë njëri këtë gjë, po faktikisht them drejtën, nuk është, le të themi, muzika... Kështë të mdo këtë bicep të në matë madhe. Muzika në fakt, bashko, është diçka që relative dhe varet se si artisti dhe ti ndihet artisti. Unë shumë, varet s'ka i pëlqen. Mua, po, mua më pëlqen shumë t'i këndoj dashurisë. Tani, dhe ekipi dhe Flori, apo ekipi ti paka shumë në atë zhanër janë, pastaj Flori është një nga producentët dhe kompozitorët më të mirë që ka Shqiptaria dhe këtë duhet ta themi me zot lart. Kështu që kjo bashkëpunon ar me Florën? Nuk më ka ndodhur të bashkëpunoj, po nëse do më jepë rasti, patjetër që po, pse jo. A më të vëmë duket po në përdashni dhe të ishe i dashuruar fort? I dashuruar unë? Pa tjetër që jam, pa dashuri nuk ka jetë. E vetëm porët që so vjetë i martu, mi e thamë, 10 vite kam i dashuruar, 3 i martuar. Pse i tregon të gjitha mëre, mëre, djarën e mëre, e lam të ti themi. Tre ndiri që so je i dashuru më vlo, se i martu. E po kështu thujet, oba, sa ko këti që i martuar? Kam 10 vjetë i dashuruar, po i martuar kam 3 vjetë. Me pak fjale, sa kam hapur zyt i martuar, fejuar dashuruar. Ka të vetë mu, që so i martuar. Sa i martuar dha? Kam 10 vite i dashuruar, minus 10 vite i dashuruar. Bruno nuk nara, o me najtë në Big Brother bashka. Jo, faktikisht... Unë të hitë, jo, unë të dollë të të hitë. Po, faktikisht, me erdi kesh, tani kur jemi njohur, jashtë, se kam përshtypje do bërim shumë gjera bashkë, do bërim shumë shaka shumë. Me artani, me të gjithë, që unë ato kalonim bukur, si që kam kaluar. Tani ti dhe ty ti lejoj, vla. A mu e ty jo. Mua, unë i kisha... Me këmpej vojë, dhe kështë të ka shku mos mirë? Do këtë me gjullë, në shtrejtë. Jo, me... Shive, unë me të gjithë kam kaluar mirë aty, besoj. Unë për vetëm ti me kështu e konsideroj, dikush mund të ketë menduar diçka tjetër në sensin që kjusë është i njëjtë, a ku di unë zvati hy më të kaluar, është të kjo pjesë, por unë me të gjithë kam kaluar shumë mirë dhe i kam respektuar dhe vlerësuar. Gjulli është një natyrë që është natyrë pak... Natyrë egrë. Jo, së është natyrë egrë. Natyrë egrë ndoshta në lojë për të arritur atë qëllimet e veta dhe bravo i qofë për këtë pjesë, unë e kam thënë gjithmonë. Por ishte natyrë friendly, do më të shoqërushme, nuk të linte vetëm, ose gjithmonë kishte qef edhe është natyrë e tilla, jo shumë energjike, dhe gjithmonë përfshihej në situata. Dhe prandaj ndoshta me Xhulin nuk duk sikur kisha më shumë afrimitet, po me të gjithë kisha afrimitet. Që më ka bërë përshtypje është... Ure, që të ka bërë përshtypje, fort? Je ku njerë shumë pozitiv, për në me. Edhe shkove dhe një gjithë finali. Për pak si morë në 10.000 euro. 10, ule një 10. 10, 10, 10 kanë morë? Më ka ngellë peng, për mirë jam më 10 ti tani, në regu dhjemi. Qa të iki një apel? A, mirë, dhe morë, djallë, di që tani. A ke menur që kështë shku dhe në finali? Të them të drejtën kur kam çfarë po qesh? Je ti pse po qesh? Po qesh sepse unë nuk e dija që kisha vajtë deri në gjysmëfinale. Edhe shi, ti ke qenë vetë aty brenda dhe disa momente na njëherë njeriu nuk kuptohet. Unë e vetmja gjë që i le të themi ja, ju jam bërë pishman, po që nuk kam kuptuar të vetë ka qenë që kur kam hyrë në Big Brother, kam hyrë pa bërë lojra, dhe unë e kam shijuar si kur ti isha në shoqërinë time jashtë. Dhe, do me dhenë, unë dhe kur bëja në i bised, në i bashkë bisedim, ose kur jepja një mendim, ndoshta banorët brënda ma menin si po kytë, që do të regoj tani se është më izjuar se mua, po unë vërtet e jepja pa të keqe, kuptonë, nuk mendoja që Big Brother, loja, po ku di unë se qëfarë. Dhe, besoj se karakteri im si natyrë më bëri... jem ky që jam dhe të arrit deri këtu. Tani, për pjesën e finales, vetëm kur kam dalë, se atë natë që kemi dalë, kemi qënë 7 veta, ne kam qënë unë me Gresën që kemi dalë, unë aty e kam kuptuar që isha gjysë finalist, vlaze nuk e dija që isha gjysë finalist. Thash, kam arritur deri gjysë finale, dhe vërtet që thash, faleminderit Zotit, faleminderit gjithë publikut që më kishte përkrahur dhe mbështetur. Dhe realisht kur kam dalë fis kam gjetur një dashuri të madhe dhe një përkrahje shumë të madhe nga publiku dhe ky është vërtet një vlerësim dhe një emocion shumë i madh.
Dhe aty kuptova domethënë që kisha vetëm gjysmë finale. A menove se e kisha merituar më shku deri finale ajo se më trajnove thellë thellë për të më pyetë vëllai. Po s'ma bëre këtë pyetje ose pra. Dijo. A menove se të ka bue pa drejtë? Nuk e di, nuk mendoj që më është bërë pa drejtë. Tani për aq kohë sa votohet nga publiku, unë nuk i kam hyrë thellë muhabeteve se të rish të mendosh, por duke parë reagimin e publikut jashtë, për mua unë e kam qenë fitore dhe kam arritur fitore. Ka ndodhur një. Sinqerisht, sot det karomën e. Po 2 muaj gjysëm bashkë, le të themi 2 muaj gjysëm. Po, si bie? Janar, si bie? Po, 60 e pak ditë. 100 euro dita thonë bien? 50 euro dita, bëhet çka vjen, merr makinë llogaritse bashkë se unë nuk jam mirë me matematikën. E sigurt më rrot pa të kallëzuar në emision që jena paguam Big Brother. Fordi. Po të vërtetën o vlla. Bravo, po normal jena paguam. Kur jena aty me nai papore. Faleminderit madje që na kanë mbështetur dhe na kanë dhënë atë mundësi, domethënë na kanë dhënë mundësi për të treguar publikut se kush jemi dhe çfarë dim të bëjmë dhe se sa Po, okay, dhe në anën tjetër na kanë vlerësuar. Ky është vlerësim, mendoj unë, dhe unë kam thënë dhe faleminderit vërtet që na kanë vlerësuar. Normal, normal. Është diçka që pak ndoshta me postman këtë e din që paguash për këtë, edhe pse kom dëgjuar se Big Brother Albania nuk i paguon. Sa mendon? A biksur këta? Banori! Që eliminohet. E lë shtëpinë. Ajo Nida kur po kshir. Përfundimisht. Ta heqni trurin kur thoj përfundimisht. Bën mbeti kështu. Që heq dorë, o zoti i madh, më emocionet fis më të mëdha nuk e di ty atë ka ndodhur, po mua ishte momenti i prajmeve dhe momenti i eliminimit. Unë isha i pari që bëja valizet gati, më thoshin gjithë. Prit olla, prit se skar. Nigonë s'kam pasur shumë emocione. Të betohem, unë kisha emocione të papara dhe nuk e kam ditur kur dhe nuk e kam kuptuar kur pse kisha ato emocione. A ke kujt në erë? Aty? Pa tjetër. A, kur të ka ndonë që të ka të regu? Më ndodhi fatkesia kështu, kurse në anë tjetër, do më pëmës më kishë ndodhë fatkesia këtë gjerat. A ke fështirë me najt pasi që të rëllojme? A ke thonë që të sinqerisht për zotin, ishte e vështira. Se është pjestari familje, sa kuptonë dhe normalisht, madje, aty fillova të hyja në botën e vetmisë time, në botën e një personi të vetmuar dhe duke folur gjithmonë me veten dhe sidomos aty pastaj fillova dhe darkave natën vonë, rria natën dhe shikoja hyjet dhe gjithkohës isha në mendime, thosha mos duhet të dal, thosha mos kurse vetëm kjo më ka ngushtuar pak. Sinqerisht kurse pjesa tjetër në Big Brother më rrihej vëlla sepse un jam natyrë që e shijoj ambientin, momentin, njerëzit, letë sa do, sa do vashko njerëzit të jenë, letë, ose të silen si arrogant, ose të silen keq, apo të bëjnë të të ndjesht i keq, prapë unë i vlerësoj dhe i marë më të mirë në ati momentit, ati njeri, nuk e kam problem, unë e kam thënë dhe më herët, unë fis kam një gjë, mua boll nuk më prek në familje, nuk më cënon personalitetin tim, dhe për mua çdo gjë tjetër është e kalueshme, sepse ti mendon që un jam i keq, un kam bër këtë dhe ndërkohë që ti s'më njeh fare, un ne i themi në Shqipëri të kaloj tangen, domethënë të llogaris fare. Çish tangel? Tangen me n, tangen. Të kaloj tangen, domethënë tangel. Ua tangel. Domethënë vllaçko, kur ti më thua Bruno, ha, ti je arrogant, se ti je kështu, se ti je ashtu se më ke parë për 2-3 ditë, un e njoh veten time shumë mirë dhe un e di parimet e mia, i di hapat e mia, nuk jam nuk po them që çdo gjë që un them është 100% ashtu si them un, por në fjalët që nxjerr nga goja dhe në rrugëtimin ku un eci, mirë apo keq, jam shumë i vendosur dhe jam shumë i kujdesshëm dhe përpiqem të lëgjurm aty ku eci dhe ku flas. Kështu që pjesa tjetër nuk e llogarisja fare, domethënë. Po mirë ke bërë që nai, sa dëgjoj të kesh dal. Po sinqerisht, them vërtet mirë kam bër, plus që unë e kam thënë më herët që unë gjyshen e gjeta të sëmur, na vetë zoti, jo se vuante nga ndonjë gjë, se ishte 98 vjeçë dhe nuk e gjeta në gjendje që mendoja se do më priste, domethënë. Unë kur jam kthyer në Australi, e kam thënë disa herë, madje u bë dhe kështu kjo si, ha, u bë si refren, ha, tregohet çik tani kur ke ardhur, më ndodhi vërtet sa kam ardhur në Australi. Familjen e kin Australi. Një pjesë të familjes, motër, vllai, shkoj për koncerte, shkoj shpesh. Ishte herë katërt që shkoja dhe do shkoj prap. Kisha ardhur në me gjithë çef. Po tu na nolim për këngë.
I ke par kangurët kur hedh ndonjëherë kangur vetë. Kur live kangur të kombo. O fat. Po ti ke par në Instagram, nuk i ke par ti. Se kombo, ai ke po live ti kangur. Po pra, kam hedhur un, ai ke par diçka më hedhur në story un. Madje madje ishte me mashkulli më i madh i kangurëve, se ata vin grup. Të shikon në një moment larg e tak fryhet. Dhe në moment që fryhet, domethënë thot kujdes vëlla se ky është territori im. Dhe më fort a me australian. A dhe me imitu kangurën? Hajde. A folën hesa? U dha ça bën më thënë. I thënë unë të goni në lorë. Ka pesë kem, I thënë unë po ça bën na keni ardhur në shtëpi. Ure, thëriti mendjes mirë ore se keni ardhur ju te shtëpia ime. E pashu më tham një shok më pas, ure kanë të drejta se u kemi ardhur ne këtyre, tha kanë qenë shtëpite se Australia normale kangurët e kanë atë simbolin e vet. Oh. Edhe kanë qenë vende ku jetonin kangurët dhe kanë ndërtuar shtëpi njerëzit, a kupton? E so interesante Australia si ka kangurët. Amash. Ja është vërtet se kanë këtu si ne. E kanë xhepin, po. Patjetër. Madje ja ta tregoj këtë fizik me kur kam bërë një udhtim. Kam ikur në një fshat të Australisë, fshat i thënë që ishte domën Perl, dhe kanë një kështu këta, atje po të shtypësh një kangur, ta vrasësh pa dashje, se më vron njëre. Se po, domën të dënojnë me burgim të përjetshëm nëse ti nuk i vjep, çdo makinë ka në një shall të kuq që ti ja lidh kangurit aty, dhe në anën tjetër duhet një thosh shtetin australian që në këtë ka ndodhur ky aksident. Dhe është kanguri aty dhe ti vazhdon rrugën normal, ama ti nëse nuk e njofton, diçka ndodhe t'il, ti ndiqesh penalisht deri në... Ma do me dhone me shkele me thirë për ta falkan. Po pa tjetër se tani... Po këta ka po sepse kanguri kafshës në fundit vla, a i ti idhet në rrugë të prish makinë. Param në me bua dhe për njës, vla që ka kom vrodhë njërë në shtë shimi. Ti vla, gjerë vitë burë do bësh. A mu më pëlqenë kangur, sa është jetë gjatësia kangurit? Nuk e ditë, them drejtë. Kangur e lërë Bruno. Telefon. Dhe mi vla, ore, po ti po sa e këti jetë gjatësim, vla. A mu në kom një ishe duksi, a vetën duksi që o zbulu, hodi, me këtë gjepën për para këtu, o konë të vëzhon prej kangurit. Po edhe unë këshu e di, ka një gjë interesante kangurit, se kemi vajtë këshu në kopë zoologjik, ne? Dhe që kam, aty do më thënë kam preku për të parë kangurit, se të egrit nuk e shanë se ti prekësh, ata për shumë nuk duhet i kapësh në fityrë. Po i irritojnë shumë po t'i kapësh në fytyrë, vetëm te kurrizi, te shpatulla, ti fërkosh aty, po e çuditshme. Po ti ajë nën fauna jo nën shok podcast, po në emision fauna jo në fërkosh. Edhe të thosh edhe për çështjen e xhepit që vërtet ekziston se ai këtu do ja tregoj. Bebë aty mojnë. Po, në momentin që është aksidentuar ka qenë femër dhe aty kishte një bebë. Atë e ke shkelë në këngëra? Jo, relaxo. A, e ke po kështë? E kam parë që ishte i... Qëne unë... Nëse ke shkelë s'po kalë dhenë? O, të në kësha zëmër... O, më këtë një qinë që tjetër, një këshu pako tjetër një qinë që. Ja, nuk kemë. Për të më dhe. Ja, nuk kemë. Për meri borë, nuk më intereson, dhe ja, urdro. 500 që të 200 që... E, në alë në më rëzë s'ke në bujtë Lere vla mbaj të tjera të mbaj mbaj të kjo, jo 500 që nuk dua vla. E këzo, mos në zëjnë qaj, lush. Vla 500 që të mbaj vla, të betoj. A i të këshur të abik vla në tri? Po, besoj se dhe ti dhe unë të gjithi... Po na do, lishtë. Po, po, përvec se na dani, po unë dhe ndje, këse normale, ja kam nostalgji, shikoj... Kush po duket favorit dhe kush po duket? Po... Dy emna, dy arsye. Po, vala i... Të them të drejtën, në fillim, po më pëlqente shumë dhe për shembull më pëlqen, e unë e shikoj nga jashtë, por na brenda se ti e di si funksionon, brenda ka ato turistinitë veta. Për shembull, mua më pëlqen e Donna James, mënyrën se si fletë, do është bërë shumë virale, është bërë fanit, po disa njerëz aty atë e marrin si shumë seriozisht dhe i kthehen në një mënyrë që duhet të dish ta menaxhosh mirë veten. E Donna James më pëlqen në mënyrën se si komunikon apo se si sillet, e tepron ai herë me tepron. Me por le të them të drejtë këta dy çunat që hyrën pak më vonë. Mirdoni dhe Ordi. Bravo, më fal se ja u harroj emrin ndonjëherë. Këta më pëlqejnë, kanë një lloj energjie, janë artistë, kanë marrë më shtruar situatën. Kurse ata peshë veten të ta pak. Po le të themi, domethënë çunat kurse Gani Gërmia, po. Më pëlqeu shumë në fillim, solli një energji të fortë, madje edhe me kur e kam diskutuar. Ai më duket u argjuën në fillim pak.
Akum nuk e prisja që të nuk e prisja që të argjoj, mendoja se do e mbante atë energji. Big Brother apo maraton. Unë e kam thën Vllaçko dhe duhet ta prandaj them gjithmonë. Më në sprint me stop. Po të betojm, duhet ta njohësh mirë. Unë mend duhet ta njohësh mirë vetëm që ty është në Big Brother. Unë mendoj që ata mund të kenë parë se çfarë ndez dhe ata mendojnë se vetëm të debatosh ndez. Vërtet ndez të debatosh. Po ama mënyra se si ti debaton, mënyra si ti i qasesh debatit dhe që, si i qasesh atij personi ka të bëjë shumë, sepse ti përpiqesh të menaxhosh dhe pastaj del nga vetja dhe i thua ti tani, mua më ka rastisur një dy herë që e kam dëgjuar o ignorante, o kshu. Tani. Çaj debat. Pa di. Nuk po them se një fjala ignorante është çike rënd, nuk është ndonjë gjë wow, se të gjithë na rishket goja na thuhet, po ti o vla kur do të bësh debat, qëndro me këmbë në tokë, jepi tregoje vetë. Jo, jep argumente. Apo tregoje argumente do vla dhe je shumë rregull. Po aty po më duket që duan të eskalojnë me muhabete shumë koti që s'po di, a kupton? Valla bashku, për shembull, na kena pas tema shumë të prekshme. Shiko. Për shembull, kur tema e LGBT-s e shumë shumë. A të them diçka o ofis shife. Pa i bërë qefim vetes dhe vetes, kur them vetes ne të gjithve, ne kemi ditur ta mirë menaxhojmë situatën. Edhe kemi ditur të kishim le të themi vet kontroll. Vet kontroll dhe kishim respekt më shumë për njerëzit brenda. Unë e kuptoj që kjo është lojë. Ha? Jam shumë dakord që ti do luftosh për atë 200,000 euro se është bërë kështu tani kjo 200,000 euro shi. Por siç e thash dhe më herët, o vllaç, qëndro pak më i fortë dhe më i kujdesshëm. Jo ti përpiqesh të krijosh debat dhe në atë debat pasaj përveç se nuk fiton, po dhe eskalon debatet, eskalon muhabetin e muhabetet të tjera që ku i del filli. Fillon me fjalorin pastaj që tani këtë prefer... Për sa ta dhe i kodun, për ndukë, unë mendoj, i bënën me pasuar. Unë mendoj që e kanë tepruar pak ata banorët brënda me këtë pjesë, po ata banorë që duke fjalla ata banorët brënda, besoj se e kanë tepruar pak, po edhe më pëlqen mënyra se si e menaxhon situatat ylli, po, nuk është, nuk e kam favorit. Por më pëlqen, unë asnjë aty s'kam favorit, por më pëlqen ama mënyra si menaxhon gjërat. Dhe Lombardi diti menaxhoi gjërat. Është i mirë kur i drejtohen me atë qetësinë vet ose edhe ky tjetri, ky djali me çka lidhja atë në park fake po. Ky djali si e ka ky që apo menaxhon lidhja fake? Lombardi Blerando dhe Blerando dita menaxhoi veten. Më pëlqen dhe Blerando në mënyrën se si po luan. Po pëlqej kanë këto brumë. Jo, jo, sinqerisht jo, më ka ndodhur që i kam parë në disa momente dhe kanë ditur të reagojnë, o dha nuk as mënyra se si kanë ngritur zërin ose mënyra se si janë kthyer tjetrit apo tjetrës, kanë ditur vëlla, nuk kanë ofenduar çunat. Edhe ai djali Azemi që iku, edhe ai ishte i kujdesshëm, nuk ishte kurse për lidhjet, pastaj mendoj që unë si Bruno mendoj për shembull le të themi Azemi me Alba, me atë Albën, mendoj që bëri gabim të madh që u shpreh aq shpejt edhe po ku diun o vatë dashurohet Robi, është fjalë e madhe, ore të pëlqesh dhe të jesh të dashurum që 10 vjet ai që dyo. Po shive çan dot. Për 2 javë ti mund të pëlqesh shumë dhe mund të jesh i apasionuar, po i dashuruar vlla, dale se dashuria dale don dale. Dana mirë, domethënë. Me sen se jena. Unë nuk i besoj dashurive brenda Big Brother, vlla, sinqerisht. Jo vetëm Big Brother, po në për këto emisione të dashurit, darëllazë, po s'ka lidhje, them, në emisione nuk isho këto dashurit, nuk i besoj unë, dha. I thosha dhe shoku ton të dashur. Artoni, dhe? Ja, më dha. Edhe Andi me Gresën di që është ndarë. Jo, po thosha, po jo, dhe mua më pëlqen dhe Gresa si e menaxhon dhe situatën, thosha, okej, unë di e mirë me Andin. Ama Andi në një farë mënyre nuk do të them vjen keq, ai s'është për të ardhur keq, po u dashuruaj edhe shumë veten aty dhe sot kam dëgjuar nëpër lajme që është ndarë dhe kjo normale dikush do lëndohet më shumë se dikush tjetër. Pak më duket Gresës diçush i bën ançat shumë presion se tha hajt te puthi vllaçka sa. S'po di, nuk e di, se unë i gjeta të lidhur ata, kështu që s'di si ta them. Po unë jam kundër, unë nuk i besoj. Jure, unë e tërhesh lekun, pa. Unë dhe ja, po dhe e tërhesh. Kështu që çak i bën plana, i tu bonaj muzikë të reja, çaj të bëj. Kam
Ora nuk shkelet leku, më fal. Leku dhe buka nuk shkelet. Nuk shkelet, dha. Po pse e ke djegur të pesë? Që dhe çanë kena pak e kena zhly frina. Dgjoj, kam plane, unë jeta ime është lidhur vetëm me artin, për te familjes time dhe miqve të mi patjetër, po arti është jeta ime dhe unë vetëm në muzikë jam i fokusuar. Kam kena i bashkë punem në ikonë. Nuk dua të përmendem emra, Vlaçko. Vlaçko, se të kam shok edhe Vlaçko. Vlaçko, Vlaçko. Zemra, nuk dua të përmendem emra, po. Edhe zemra. Po kam le të themi të përfunduara, kam 4 projekte që i kam duo. I kam duete të përfunduara. Një e kam edhe videoklipin të përfunduar, kurse të tjerat kam vetëm 3 të tjerat i kam audio të përfunduara. Këto janë ato me punën, a? Jo, jo, atë me Timberlandin, atë me Timberlandin. Atë zonaj. Atë me Timberlandin, me Timberlandin. Hajde me çit kongën original show me marrë, hajde kënaj një pjesë soi, është shumë nice. Po ne. Po çesh apo po ku kemi artanin o burtaten, taten, se taten. Ne përfundojmë. Ne ti themi, është në emision 3. Ne ti themi, ta tate, du fuston, ti ble tata për Bajrom. Tate, tate, du këpuz, ti ble tata me majot. E, aja buena një prank. Aja buena kështë jena bashkë. Të ka bërë Bruno një këngë, thua e ola. Jo, kështë thëmë, jena shtu me një atri femë, na po vjenë. Të këshyrim që arë. Lere se e ndave, e ndave, po thëmë. Sa që të dalë, se kam e... Arta Hanu nuk të shesë. Është duke bërë emisionin, ai si duke të bërë emisionin. Mos e qelë artan dhe e hengre. Tate, mos e qelë. Mos e qelë, tate. Tate, mos e qelë. Pa, nuk pe qela. E rrujt dhe zote. Bruno, që më thirë, ja bujna këtë fore. Që shumë thirë. Isha dha, nuk të dhe nuk kukonar dhe nuk sa të bërë emisionin. Shoku Bruno, yes. Pas jena me pjesën e fundit të podcastet, i ki 10 pytje ku ti ki me zgjedh njën, një përgjigje. Do me do komi të bu 2 opcione kom t'ja. Qose nuk përgjigje, repen pak shot of tequila. Ja, shkrepe, vla. Shkrepe. Ja, okay. Shkrepe, zëmëra. Pytje kom bo shumë interesant. O, shkrepe! Pytja por. Ha? Tirana a Prishtina? Të dyja bashkë. Ja, s'ko. S'ka të dy? Do shme pi, që fësë të dyjat. E pi, vla. Femnat e Kosovës atë Shqipnisë. Të Shqiptarisë. Ani përja përja përja. Ani përja përja përja. Ure po më bëntap mu ati më duket. Po më bëntap o të them. Byreku i Kosovës a i Shqipërisë. Tani, digjo, ka diçka, se juve këjtë thoni byrek se nga tronit në përgjësi flia. Apo s'ka lidhje flia me... S'ka lidhje flia me... Bureko, jo nuk si bureko i Shqipërisë. Po... Dhe të një e bëni si tre kanë. Pite, më falë, ju i thoshit pite, më falë. Jo, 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 bre po dhe pitet... Që i thoshit ju pites, ne i thëshim bureka. Ato që bëndet gjulli për shëmë dhe aty, unë e qojmë, ne i qojmë lakror, juve i qojnit pite. Do më dhe ne i qojnit bure... Ato në furë, që shë i thojnë ato... Tam, po pra e njëte... E, okej. A kësë ka ungër bure në Kosovë kërë? Tre kënë shtë vegjel? Po s'ko lidhje të formë. Kam grënë o vlanë në Big Brother që ka gatuar Gjuli, vetëm aty kam grënë. Lëgare që qaj o burek? O, letë themi, e në nësime është me i mirë, e Shqipëris, letë themi. A ne mos pesë, po përgjigjë. U, të përgjigjë. Po që dëmë për më stani. Pa, hajte. Tani më përqeo dhe ta pite një, kuptoni. Po lere ti, unë të atë piti, dhe vare, jemi. Për më në për, Kofja espresso e Kosovës a Shqipëris. Të dyja bashkë, da që. Mu më qanët Shqipënis. Se do më të Tiranë, espresso të mirë. Varet nga, se unë kam, shoh, para se ti futesha muzikës, le të them, unë s'kam turp të them, kam punuar barist, kam punuar kamarier, kam bërë punë të një djali që i takonte të punonte, dhe ka të bëjë shumë lloj i kafes që përdor dhe si e përdor. Të mbuk dhe striptizari, ku? Po dhe striptizar, kam qenë para shumë vitesh. Për të ata pëmonë së të porën dorë. Lere mos i nëzirë të gjitha. Peki nostalgji, pak. I dhe një peshe, më i gocë, fat! Trafiku ma i kesh në Tiranë, në Prishtinë. Tiranë, ba. Tiranë. Me vërtet, ba. Shumë.
shumë e frikshme. Po ti qysh un rraf nuk di me Inter. Po vlla, nuk është në Tiranë, është e frikshme. Sqegom ashtu, te na rreth e ka përparësi në Tiranë ka jashtë. Jo vlla, vetë ne rreth i ka përparësi, po ne thjesht nuk ne thjesht nuk e respektojmë. Nuk e njohim ato lloj tabelash ne vlla. Ne thjesht gjetëm një po shiko, ndodh kështu në Tiranë, që në Tiranë nëse gjetë një hapësirë të vogël, po nuk u futet ngele aty, duhet po po edhe në Kosovë pa është i kryt vllaçkomet. Kështu që ideja ashtu është, por shumë prandaj ndodhin. Prandaj ndodhin shumë, prandaj ndodhin shumë aksidente kur vijnë gjatë kohës që vijnë kurbet qarët na tek ne, sepse ata normal janë mësuar te rrethi kanë përparësi, mi po dalin ujqërit e vjetër aty fap të zë rrugën. Edhe ti s'ke nga shkon. Të merr trafikun shitni. Edhe atin çam ka ndodhur njëherë. Jo, nuk e di, jam thua një. Po më shikon sikur ta tregosh. Më ka dënu për. Merr frym, merr frym. Më ka dënu për rrëp në polet. Po pse s'morë mua në telefon? A diku te aty kur të mrin që është hotel deluxe ndjen? A ke parasysh? Po. Edhe më tha duhet ta paguash, tha se ta jap patentën. Mos e ne i themi që mos e ruaj vlla, jo, urdhro. U dash ta lëm afal. Merë. I morë lekët. Ta pagoj vllai tani. U dash ta lë Bruno makinën aty, edhe të shkojnë kontë dhe stërnjënjonin, janë 20 minuta, ta paguaj të kthehem. Na dhe për lodhjen, na dhe për lodhjen. Vanderit, vanderit. E do edhe për lodhjen. Ja jetu mia po vllo. Tani unë çfarë them? Na të mia të më dhimsen, hajde. Bruno, jeta natës në Kosovë anë Shqipëri. Po pena. Kjo ka zgjedhje mirë biznesore, se ti ki qef koncert dhe këne dhe ne, Big Brother Kosova, Albania. Pe, më stani. A të flasë pak tu, apo? Vetëm më... Falja 30 sekunda. 30 sekunda, fillon në mëri. Hapje, orën, pap. Le të themi kemi qenë, ne të part kemi qenë më të kujdesëm dhe më të menaxhueshëm. Kjo për mua, unë them, vjetë kemi, nuk e di që ka ndodhë në Shqipëri, po ne kemi qenë të menaxhueshëm. Ose mund të quaj që hajde po e pjekë. Pjesës dhe nëzva që e të thonë. Fajne ka kokteli. Më falë kokteli, më fajne ka tequila. Hola, muchacho! Leko a euro. Cila porët për shumë. Po të dyja bashko, më që të rujmë. Me rëndzivish me konë. Kjo Lejlaja, s'po në ndajt, po. E, në no, së lajmë rrushka artoni. Pa e provu dhe një arë fundë të misimë. Mos e hap, arta harë, mos e hap, se hengre, po të them. Elvona Gjota, a Dafina Zeqiri. Të dyja. Të dyja. Për zotin e vërë. A një thjesht ato ex. Sos jo, me ex, nuk e pi do të po. Ex. Të dyja janë. Bravo, shumë respekt. Gomonet a veturat. Gomonet, vëlla, gomonet. Ani pëse po pen? No, bravo, aroma, më pëlqeu. Bruno. O, fiz, më që truri. U knaqem. Zjat edhe një qik më shumë emisionin, t'lutem. Ka që kena ndonë. Jo, e, nuk ka taj. O, emisionin o mua. Po nuk kam porë më shumë t'jep, se të i shtrejtje. Jo, dhe... Fri, o? Te këty... Kja haqë që përpravuin artonë në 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 n Artahan, mos e hap! Oh, isholla, o, trim! E hengre, o, trim! E hengre! Vazhdo? Mirë! Mos më thuaj që se thash! Po do të kishte marrë, vla, qëkaj, beso. Po, dhe po. Se nuk ndodhë që a i ta marrë që mos të këti gjeba. Ja. Tate? Ja, special, ja... Bravo, tate! Do më kesh një drag borgë! Ta dija kështu që kjo fisi që ka shumë i poshtë, i bëga gjatë shumë. Kene menuën që jem djoli mirë. Bruno, falënderit që ke në podcastin tamë. Shumë falënderit për një me u knashtëm, që shkallove të këllë? Me aq, leksa i efti, vla, jo që do vija, po do vija me një këmë. Tenke. E, vla, shko, unë jam knashtë shumë, për post që t'kam dhe mik dhe shok. E blersoj shumë që mëftove dhe u kënaqa pa fund shumë dhe uroj që dhe të leshikuset tanë të kënaqen dhe të në digjojnë me dashamirësi. Gjështëse, po besoj që kena full shumë sene interesonte. Yeah! Sidomos për këngurat. Yeah! Me morë dhe shumë. Jepi! E ka fajnë koktejni, pa. U fanë kjo tequila. Falënderit shikues të doshë, kjo ke e fundit
Jo, epizoda fundit në kërë. Ëmbëlsira për në fund, thaj. E fundit. Për këtë vit. Për këtë, jo, për këtë vit, se jena në 2024. Po, pra. Pa, po, po, më fatë. Po, pra, e fundit shkrepe, ha? E jo, kërë që e fundit. Kjo ke e tëra për epizodin e sotëm të Shok Podcast me mu, Fesi Unikon, Onima Entertainment, me sa firme neve ke Bruno i Revoltuar, Pologoti, yes. Pik, ORG, Kini, Hira, Metjera. Na bëj një foto ta hedhim çu për çu. Është fort më aparat.